Mimoza ka folë të atje, ajo ka folë të atje, të kanë nejnë me ta, kanë bo biznese, kanë bo miliardera, milionera me, me Radojqiqin. E çka thonë pak ma herët një nuse ja Jo, jo, s'kam gjo me Mimozën, as me Veven. Po. Ka absolut hiç. Ajo Mimoza edhe e vllaun e ka nuse, e ke pa në... Pse nuse? Në, e ke pa në, në, në ato farë shtiklat në Amerikë. Çka kam lidhje unë me ta, s'kam atë kurrfarë lidhje. është me rëndësi, a Mimoza, a kush do qoftë qëtu, e kanë bo shyhret këto në. E çka po thonë kanë del qëtu, natën, qëtu mbrojt Kosova. E çka po thonë del natën vjen natën Radojqiqi, sa po beson ti? Nuk e besoj aty në punë. Jo, më që gjithë gjithë kush e ka një farë, e ka një studio mrapa, që e mont ajo studio heni herë, të ta, atë hi, atë hi, atë po hi. Se me bo më hi, takohet me, me policinë e Kosovës, me djemtë e, e Kosovës, tani shko lidhur, ma mirë të po rri qëtu. Të s'pas ka as polic, as kurgjo. Jo, më çfarë polic, po këtu e këtu shyhret Zoti e ka bon të naund. Po. Qëtu, unë po flas, edhe mos e harro. Këtu u mbrojt Kosova, këtu. Ta kanë mbrojt djemtë e Kosovës, djemtë tonë, policia e Kosovës. Natyrisht pa Amerikën s'kish mujt, edhe pa Anglinë. Me, me Amerikën mbrapa edhe me Anglinë. E me Anglinë, po pikërisht. Edhe e kanë çliru qafshën, asa Po vallaj, po, Janë konë edhe këta ish pushtetarët përpara, po s'e shlirun. Kanë pa bon për me ardhë, ja, ta kom thonë 100 herë, po ta tham apet, për me ardhë këtu, u dufke mi morë, u dufke mi morë një leje prej Radojqiqit mi ndrru një kabëll të rrymës. E tash ti po vje këtu si zotni në kravat, pi thua muj me hi n'kishë. Po që kjo është? S'ke mujtë për bora. Po jo, kurrë. S'ke djali na tha pak ma herët që s'mune. A mujna me pyt me thonë, a ban me hi pak edhe Po, mrena me ban. xhiru? Ban aty, pse jo? A mundesh me vet? Po, mëne. Dobar dan! Kako ste momci? Jel? A mu... Hteli smo da vas pitam, ili možemo posjetiti u manastir, jel ne, nema sad danas? Ne znam, evo sad smo i mi došli sad ćemo. Jel? Odlično. Ha? Sa po thotë Hasanin? Po thot, nuk e di, po thot, na veç sa erdhëm edhe na. Po, a mujna, Ata të- a mujna me hi? Jo, jo, tha. Po. S'e di, po thot. Nëse nëse Ne, se me rëndësi është. Nëse i këta për shembull, hajde me vet për këtë djalin që më herët që tha. Që këtë djalin këtu më herët. A nema niko u, u manastir, thotë. Çfarë po thot? Nema, po thot. Hvala puno. Izvini. Çfarë po thot? Jo, tha, s'o kërkush. Po, po. Hajde. Vasalil. Vol. Që kjo veni tha më më herët, thash edhe më herët që është pikë Tu veç strategjike, për domethënë, pikë po ka qefit. mbyll manastiri. Aty më jav çelën. A, jav çelën, jav çelën? Po, jav çelën. Jav çelën se janë të vetë. A neve s'na lonë me u Po jo, pra. Ta shkojmë xhirojmë bashkë ai veni aty Radojqiqi ku ul. Po. Tul me Allah ti ka zëp. Jo, vallaj, atë s'mundesh me hi se i pek ta tjertë këto. Hajde, hajde, hajde na jetu, e tani po. flasim. Okej, hajde. Hajde. Basalil, po shkojmë, a? Tash ku po, po shkojmë? Shkojmë. Po s'ke vizitu më Jo, po doni me shku atje, a kem kohë me shku në iman atje me të kallzu. Te villën që janë marrë atë Te villa, po. veç u të rru sonte, naj ditë tjetër. Po. Nëse mund me thonë po Qështu e ki, qëtu veni më i ndjeshëm, qështu e ki gjithkund. Qëtu është ai veni, ha? Jo, që ky veni, ja po po, që. Po, që ky, po që ky. Qëtu janë kon ata ul. Ata, po, qëtu. Kamera nëse mundesh me fokusu. Që ky ka veni që janë kon ata ul, që i thashë. Po qështu? Po pikërisht. E po qëto po më shme me bo naj farë mini interviste, me dashtë. Ja, s'mundë me bo, vetë e morëm në ato që kjo veni, të po, edhe ditën e mirë. Mbyll pra. Po. E që kjo veni është ata ku kanë ajtë u që? Po, Kamera nëse mund është me fokusu, A do me qëto pasalili po? Ja, ja, po etëm, etëm, hajtë. Qyre, se s'kem të do, se me konë që, që na qelin derën e shumë, shumë fotografu shkomin, që ka ka shkomi atë vetë, atë e karrika gjatë. Po, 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 po. Hajde, të. Zaranesh, pas ka tabela dhe të ura. Dhe të më në të kësi veni me që i në unën s'ka. Mbuhet. Mbuhet, hec. Ta ka bo, ta ka bo Lubomiri, lirika, po të shkojsh edhe i qetë bëthët se i përshuj. Mësë me koha e këtu, ti e ke po që po bëne? Policia jonë s'paruj ka këto mua? Po që kanë me ru më policia këtu që kanë bo, kanë u shliru në të na unë të konë kriminel sa i zgjonë. Do i ka, i ka, do i ka për... Qa aty? Forca policore mos po. Më të ki, do i ka shtinë burg, do i një këtë në Rusi, do në Serbi. Edhe ditën e mirë, u kry puna. Në qaj po që shumë mledhën, mledhën aty? Ja, së mledhën erdhën me kerr. Po. A hinën mrena? Po, po, Ju. hinën, Po, A, aty. a hinën? Po.